Mbrëmë rrethorës 23 pas mesnatë, një njësi policore nga sektori për punë të brendshme në Tetov, stacioni policor në Kostivar, kanë kryer një aksion kontrolli në objektin hotelerik Tonix, i lokalizuar në rrugën Zhivko Brajkovski në Kostivar. Gjatë kontrollit në objekt janë ndaluar tre shtetase të huaja, nga të cilat dy nga Republika e Shqipërisë dhe një nga Republika e Serbisë, të moshës nga 29 deri në 35 vjet, të cilët në këtë objekt kanë punuar si valtare. Tre shtetaset e huaja kanë keqpërdorur qëndrimin turistik në vendin tonë dhe pa lajmëruar kanë qëndruar në rajon. Prandaj bashkë me pronarin e objektit, 44 vjeçarin me iniciale S.E. nga fshati Çajli i Kostivarit, janë arrestuar dhe janë mbajtur në stacionin policor në Kostivar. Pas mbajtjes së shkurtër, shtetaset e huaja janë dorëzuar në sektorin për kriminalitet ndërkufitar, migracion të huaj dhe readmisim për procedurë të mëtejshme dhe do të përballen me padi adekuate. 53 vjeçari me iniciale SZ nga Manastiri ka denoncuar se në periudhën kohore nga 16 janari deri më datën 5 të këtij muaj, deri më tani persona të panjohur kanë kryer një vjedhje të rëndë në shtëpinë e tij në fshatin Jellovjan të Tetovës. Pas janë ngjitur në balkonin e shtëpisë, me forcë kanë hapur njërën nga dritaret e dhomës së gjumit dhe pasi që janë futur brenda në tërësi kanë kërkuar të gjitha hapësirat e shtëpisë, ku kanë marrë një televizor, një kamerë, një sharr motorike, një pushkë me ajër dhe gjësende të tjera. Me gjësendet e vjedhura pa u vërejtur nga askush kanë lëshuar shtëpinë duke shkaktuar një dëm material që vlerësohet të jetë diku rreth 30.000 denar. Është kryer hetim dhe po punohet në zbulimin e autorëve të kësaj vjedhjeje. Në rrugën Banjeshnica në Kostivar, pardje në mesditë ka ndodhur një aksident komunikacioni, në të cilën kanë marrë pjesë një makinë për prerjen e drunjëve, e drejtuar nga 16 vjeçari nga Kostivari, dhe një këmbësor 49 vjeçar me iniciale JA nga lagja e Ciglanës 2. Pas këtij aksidenti, këmbësori me iniciale JA ka marrë lëndime të rënda trupore, dhe pas marrjes së ndihmës së parë me urgjencë është transferuar në klinikat e Shkupit. Në këtë aksident gjithashtu është dëmtuar edhe një veturë tipit Opel Astra, e cila ka qenë parkuar në afërsi. Pas kryerjes së hetimit po ndriçohen shkaqet dhe të gjitha detajet tjera që ndërlidhen me aksidentin në fjalë.